Partin të deputet, i cili shikon te jasaj që është vetja, interesim, është deputet, mund të bëj shumë mirë rolin e kryetarit grupit parlamentar në qëfëse të ndjek regullat si funksionon një grup parlamentar. Dakor, Zoti Saljani, ka bërë Zoti Murizi, ka plot tjerë që mund të bëjnë. Por procesin, unë përja theme njërë, ne nuk mund shikojmë në eterë se çfarë duam, çfarë do bëj gjykata, kush do bëj ky tjetri, ç'a do na bëj Edi Rama. Ne jemi rrethuar tek ajo babli që po na i bëjnë këta, ky po bën këtë, ky po bën atë. Ne kemi një nevojë, e kemi emergjente. Në zgjedhjet lokale duhet jemi me një kandidat të vetëm. Sepse pasja e dy kandidatëve, sa do të vegjël të jenë peshë, mund krijoj kosto jo të vogla dhe këto kosto nuk janë thjesht bëhet dikush kryetar bashkia apo jo. Por kanë kosto në zgjedhjet parlamentare që vinë. Përgjithshme që do vinë 2025, është pa diskutueshme. Se dhe bashkimi nuk e bën dot shumicën, më ky është problemi në këto kushte.